E trafikimit me narkotik ka konfiskuar 6 kg substanca narkotike të llojit heroin. Drejtori i kësaj drejtorie Bahri Shala ka thënë për Kosova Press se bëhet fjalë për një grup të trafikantëve ndërkombëtar të narkotikëve. Ai ka shtuar se droga ka ardhur nga shtetet e lindjes dhe ka qenë e përcjellë deri në Kosovë, ndërsa për destinacion final kishte shtetet e Bashkimit Evropian.